me baja me kam shtyrë një pjesë në Mallorca për shkakun. Ke ngërmë me baja me gjatë gjithkohës? Vetëm jo, po ikte një vakt me baja me një herë. Flasim para 6-7 vitesh tani, se do të doj bësh gjithë çfarë. Por mund ta bësh ashtu, mund ta bësh me pjesën e kalon për tregje dhe një rrush këtu, një dardh atje. Bret ato tregje të qyteteve për të. Mund ta bësh thjesht për të provuar. Mund ta bësh tek ato qendra tregtare që kanë salam për shkakun për të shitur këto. Tregon e provo që këtu çik atje iku, mbaroj andaj. Iku dhe një vakt tjetër. Mund ta bësh tek ato si punë mbledhjes që bëjnë jashtë hoteleve, që bëjnë një si punë party e kupton? Dhe janë gjithë me kështu me djathin e tyre, me verën e tyre, po kalove sot njëri atje. Ndërkohë që ti kohën e ke dhe mund ti. Jo, jo, ti bam ik ngrej historisht për mohabet. Ti mund të jesh me shapka ose pa shapka fare, po. Ndërkohë gjithmonë të shoqëron ndonjë çantë edhe instrumenti jot apo jo. Po. Me një veshje që mund ta. Mirë, mua më thonë që duhet të kalojmë në publicitet.